Kjo e dije lëkushtohet grave miroprurse që morën mirë për të lyer trupin e Krishtit në varë. Këto gra u përpallën me faktin se Krishti, të cilin do ta mirosnin, ishte ngjallur. Gratë miroprurse bëhen dëshmitare të ngjalljes së Zotit. Ato, me guxim, e treguan këtë të vërtetë, duke kapërtyer frikën e pushtetit judaik dhe atij romak dhe duke u bërë apostujt e parë. Këto gra, me veprën dhe qëndrimin e tyre, ndërthurën besimin, guximin, logjikën, ndjeshmërinë dhe vendosmërinë. Ato jetonin ditët e tyre të zakonshme, por në të njëjtën kohë dëshmuan se në të përditshmen njeriu zbulon gjëra të rëndësishme si dhe shpëtimin e tij. Ngjallja e Zotit Krisht është një realitet që largon frikën, stepjen, dyshimet dhe pasigurinë. Ngjallja e Zotit Krisht i mbush zemrat e besimtarve me gëzim, guxim, shpresë dhe qëndrueshmëri. Këto cilësi ndryshuan jetën e grave miroprurse dhe këto cilësi ndryshojnë jetën e çdo njeriu që beson tek Zoti i ngjallur. Krishti u ngjall, vërtet u ngjall.